E mi rikthyer dashur miq në pjesën e tretë të Lindon, do të ndalemi për të folur për një problematik që në sezonin e verës shumë prej personave që vuajnë nga diabeti e kanë si shqetësim dhe sigurisht rriten problemet gjithë ata që e kanë këtë sëmundje gjatë kohës verës dhe ditë e fundit kanë qenë dhe temperaturat shumë të larta dhe problemi rritet dhe shtohet. Megjithatë, për të diskutuar gjitha problemet, për të kuptuar dhe sigurisht për të menaxhuar problemet e personave të sëmurë me diabet nga temperaturat e larta pa nga nxehti, ne do të diskutojmë me mjeken endokrinologe Ersida Golemi që vjen nga klinika Neostil. Mirë se erdhe doktoresh, faleminderit. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Në fakt, për ta kuptuar një herë problemin, gjithmonë e ndjejmë dhe e kuptojmë që personat e sëmurë me diabet e shfaqin gjithmonë e më shumë problematike në gjatë kohës së nxehtit. Pse ndodh kjo? Çfarë ndryshon në një sëmurë me diabet temperaturat e larta e nxehtit? Atëherë, personat të cilët janë me diabet janë personat të cilët kryesisht prekin moshat e mëdha. Dhe i nxehti prek më tepër këto mosha, pasi nuk arrihet që të bëhet aklimatizimi i trupit të njeriu. Për të kuptuar ç'është goditja nga i nxehti, është pikërisht pamundësia që organizmi ka për të përballuar këto temperatura të larta nga qëndrimi në një kohë të zgjatur. Prek infantët, prek fëmijët e vegjël, prek dhe moshat e mëdha, kryesisht mbi 65 vjeç. Në organizmin ton ka një sistem i cili realizon pikërisht këtë termoregullim. Por kjo balancë prishet, dhe me thënë temperaturat jashtë janë më të larta se sa eliminimi që bëjë nga trupi njëriu, atëherë do të ndodhe pikërish kjo disbalancë. Se ndodhë më te për tek moshat e mëdha, sepse e kanë të humbur, dhe personat me diabet, e kanë të humbur këtë percepcion nga i temperaturave të larta. Nuk arrin të bëhet mirë kyshkëmbim termik dhe aklimatizimi. Gjithashtu, personat me diabet janë personat të cilët kanë edhe sëmundje të tjera kronike shoqëruese, si që është hipertensioni dhe dislipidemia, dhe këto janë faktor të tjerë risku për të shfaqur këtë problematika. Janë gjithmonë hipertensioni, janë element që e shoqërojnë gjithmonë kur vjen goditja nga nxehti pra personat me diabet, apo mund të mos... Jo, përgjithsisht personat me diabet ka dhe këto sëmundje të tjera shoqëruese, si që është hipertensioni dhe dislipidemia, të cilat e përkejsojnë këtë situatë. Goditja nga nxehti shfaqet klinikisht, sepse rëndësishme është që të njohim këto simptoma, shfaqet me nauze, të vjela, turbulimet të shikimit dhe kryesisht rënje të tensionit arterial, por në raste ekstreme mund shkaktoj dhe humbje të ndërgjegjes, humbje të vedijes dhe këto persona. Shpeshe, i gjojmë, më falë që po nërhy, që kemi më, pra, flasë për gjithmonë ata që e kanë problemin, që janë diabetik dhe e kanë shqetësimin, marje mëndsh, gjitha këto futen të kshenjat që du t'i din, pra du t'i kuptojmë që janë pikërisht për shkak të diabetit, apo jo? Për të goditjes nga nxehti diabetike. Po, në një moment që një person në diabet është i ekspozuar ndaj temperaturave të larta, pra ndaj ne themi që duhet pas kujdes në daljet e pikut të dielli, që është ora 11 dhe ora 5, në qovë se ka shenjat të tila si nauze, të vjela, marje mëndsh, apo dhe djersitje të trupit, është e mira që të bëhet eliminimi nga ky ambient i nxehtë, kalimi në një ambient më të freskët. Gjithashtu, është mirë që çdo person me diabet të jetë i pajisur pikërisht me këto me sheqer me vete, sepse është më i rrezikuar për të shfaqur ose hipoglicemi, rënje të sheqerit, ose hiperglicemi nga dehidrimi që bëhet, sepse djersa në këtë rast është një mekanizëm kompensator për të ulur temperaturën e trupit. Dhe ndodh pikërisht edhe hiperglicemia dhe janë më të rrezikuar për të shfaqur dhe ketoacidozën diabetike, që është një komplikacion i rëndë i diabetit në këtë rast. Këta persona duhet të shmangin
mënyrë të detyrueshme kontaktin me flas kur janë temperaturat e larta, me diellin, me se tani jemi edhe kohë plazhi, njerëzit të thonë bobo, do mbetemi pa dal pak për të përçijuar, pra gjithmonë flas për diabetikët. Personat me diabet nuk janë persona të veçantë të cilët duhet eliminojnë pikërisht plazhin apo por duhet pasur kujdes. Dhe prandaj ne japim disa këshilla praktike për këta persona. Që fillon? Që me veshjen, veshje të lehta, me ngjyra të çelura dhe të bollshme. Pirja sa më shumë e lëngjeve, sepse duke qenë se një pjesë e mirë e mekanizmit tham është djersitja, kjo djersh duhet kompensuar. Ndaj pirja sa më shumë e lëngjeve, të paktën 2 litra në ditë, e cila merret dhe në përmjet ujtë të thjesht, në mjetë konsumimit të frutave, suprave, regjimit të ushqimor. Gjithashtu, ekspozimin ndaj djelit, mbajtja e kremrave mbrojtës dhe hidratues në këto piket e orarit, dhe gjatë qëndrimit në plazh duhet pasur kujdes në mënyrë që mos qëndrimi në çadër në fakt nuk është një faktor mbrojtës, kështu që duhet eliminuar dalja. Nxehti vjen gjithsesi dhe në çadër, kështu që duhet të ndalohet ekspozimin pikërisht në këtë orarin e drekës. Ndërsa për pjesën tjetër është normale, kujdes gjatë transportit, jo në makina, të cilat nuk kanë ajër të kondicionuar, apo në urbane ku fluksi njerëzve dhe ajri është më i rënduar, duhet pasur kujdes. Këto janë, domethënë, disa nga këshillat praktike. Në momentin që ndodh, okay, nuk e kemi respektuar këtë procedurë, kemi edhe gjendemi përballë goditjes, po themi nga i nxehti të personave diabetik. Çfarë duhet bërë? Si duhet menaxhuar pra momenti kur psojmë goditjen? Po pra, atëherë si duhet menaxhuar situata, sepse simptomat mund të jenë nga më të lehtat, një thjesht një marrje mendsh, një nauze, sa po fillon djersitja, duhet ta kuptojmë dhe të kalojmë në një ambient më të freskët. Preferohen ambientet e mbyllura me ajër të kondicionuar, më të është vendosja, por dhe në qovë se jemi në rrugë dhe nuk kemi mundësi për të lëvizur shpejt, atër të vendosimi në hije poshtë pemve. Personi me diabet duhet ketë pa tjetër pustinën e sheqerit me vete dhe një shishe uj për të ambajtur në mënyrë që të hidrohet, sepse është i dehidruar, dhe kjo bënd të mundur pikërisht zëvëndësimin e lëngjeve që ka humbur. Në qovë se është i veshur me robat të cilat janë të trasha, duhen heshur në mënyrë që bënd një ftoje pasive, ndërsa në rastet të cilat janë më të komplikuara, që kanë edhe humbje të vedijes, personi nuk arrin që të menaxhoj dot situatën, atëherë janë njerëzit rreth rrotull të cilët mund t'japin masat. Dhe njerëzit rreth rrotull duhet jenë shumë çfarë duhet bëjnë, që se ndonjëherë në vend që të ta ndihmosh mund të krijosh probleme, konfuzion. Pikërisht, mënyra është që të jetë të informuar e gjithë popullata për këto probleme, sepse nuk prek vetëm personat me diabet, por dhe ato të cilët kanë sëmundje të tjera kronike, cerebrovaskulare, sëmundje kardiovaskulare. Kështu që në momentin që vetë personi me diabet në fakt duhet të jetë i pajisur me kartën e antarësimit të diabetit, në mënyrë që një person i cili shkon aty afër për t'i dhënë dimneshe, e shikon që ky person është një person me diabet. Gjithashtu, ndihma që mund t'i japim është që ta zhvendosin në një ambient më të freskët dhe me kushtet rrethanore të vendosen në qoftë se jemi pra një lokali kubuj të akullit, cilat vendosen në pjesën e kokës apo aty te kyçet e duarve, ku janë zonat e pulsit, në mënyrë që të bëj atë balancën e shkëmbimit termik, një nga rregulla. Në raste më të rënda, pastaj duhet transportuar në urgjencën e spitalit për të marrë masat më të specializuara, sepse në raste ekstreme është e nevojshme. Prandaj në raste ekstreme. Kë quanim raste ekstreme? Raste ekstreme është ne jemi populli i çuditshëm, neglizhojmë shpeshherë, ëh, dhe i lëmë gjithmonë gradën e fundit, shkojmë dhe pastaj i kërkojmë. Masat ekstreme është pikërisht ku një person është i shtrirë në tokë dhe ka humbje të vedijes, nuk është i ndërgjeshëm për t'u përgjigjur stimujve nga jashtë dhe nuk reagon. Në këtë rast, duhet pa tjetër të bëhet një telefonat urgjensës dhe të bëhet transportimi në spital. Pra një personi cili nuk arrin të reagojnë ndaj stimujve të jashtëm, ndaj kësaj ftoje që ne i bëm
hiqja e robeve në mënyrë që të bëhet kjo ftoja pasive, ajsa kemi ne mundësi, atëherë duhet të transportuar patjetër në urgjencën e spitalit. Medikamentet çfarë mund të përdoren? Flas gjithmonë në kushtet jo spitalore, në kushtet e emergjencës parë. Mm-hmm. Mund të ketë ka një listë me medikamente që një smur mund t'i mbaj me vete, t'i ketë me vete që në rast kur ka probleme ti përdor. Në rastin e personit me diabet, nuk është se ka një medikament i cili të bëj pikërisht këtë ndryshimin e temperaturës së trupit. E vetmja gjë që është mbajtja e pustinave të sheqerit, që në momentin që ai ka rënje të sheqerit, japi vetes ndihmën e shpejtë. Gjithashtu gjatë ditës duhet të ketë kujdes dhe të bëj kontrollin e tensionit arterial. Në rastin e goditjes nga të nxehtit, jemi më të prirur për të bërë hipotension, ulje të tensionit arterial, dhe mekanizmi që ndodh në organizëm është sepse në momentin që trupi jon ekspozohet ndaj temperaturave të larta, gjaku nga këto organet vitale, siç është zemra dhe mushkëria, tenton që të kalojnë në sipërfaqen e lëkurës për të bërë këtë ndryshimin e temperaturës. Dhe në këtë moment, enët e gjakut janë më të boshatisura dhe bëjnë hipotension, pra ulje të tensionit. Duhen kenë kujdes ato të cilët përdorin medikamente, si që janë diuretikët, shkarkusit, sepse janë më të rezikuar për të bërë edhe çrregullimet elektrolitike, që quajmë ne, edhe rënjen e tensionit, sepse eliminojnë më shumë lëngje. Kështu që monitorimi i tensionit duhet jetë një nga parsore në këto rastet. Në këto kohë nxehti, ju thatë që lëngjet janë një element shumë rëndësishëm. Por, a ka edhe një regull të ushqyri, sepse burimi të gjithat kjeve është keq ushqyrija, apo mos regulli në ushqyrije. Diabetike, qëfar du të kënë kujdes gjatë verës që të paktën mos të konsumojnë, apo qëfar du të konsumojnë pa tjetë? Është e vërtet që baza fillon pikërisht e ushqyrija. Rregulli fillon me lëngjet dhe pirja e tyre nuk duhet bërë vetëm në momentin që kemi etje, por të pijet një sasi e konsiderueshme e tyre gjatë gjithë ditës dhe të paktën 2 litra, në mënyrë që është e nevojshme minimale për të bërë hidratimin e gjithë trupit. Për sa i përket ushqyerjes, baza duhet të jenë frutat dhe perimet. Të mos konsumohen produkte të cilat kanë sheqer të lartë, si ëmbëlsirat, akulloret, të cilat nuk është se japin efekte pozitive në këto kushtet e verës. Ngrënja e 3 vakteve kryesore dhe ndërmjet vakteve, 2-9 vakte të cilat bazën e kanë frutat, ndërmjet ngjezit drekës dhe darkët të konsumohet nga një frut. Duhet pasur kujdes dhe nëse jemi përpara një aktiviteti fizik, të bëhet hidratimi i mirë, të pijet ujë dhe të merret një frut në mënyrë që mos kemi rënje të sheqerit. Patjetër aktiviteti fizik duhet eliminuar në temperaturat e nxehta, sepse ne harxojmë. Në qoftë se në kushte normale, metabolizmi bazal prodhon po themi 100 kilokalori nxehtësi, në kushtet e sforcës, një aktiviteti fizik, kjo 10 fishohet, bëhet 1000 kilokalori nxehtësi. Dhe kjo nxehtësi duke u dhjetë fishuar është më e vështirë, dhe më thënë, të krye pikrish këtë që thamë në shkëmbimin termik. Se aktiviteti fizik për shumë njerëz nuk shmangët dot, sepse kanë punën e tjerë tjerë. A janë të informuar sa duhet shqiptarët për gjithë to, sepse ne përmëndëm një sërë qështish, po a ka, a marrin informacionin e dur për të pasur kujdese për të më sakt, pra, se thamë pak më parë, lëmë për gradën e fundit, gjithmonë problemet, pra, ka informacion sa duhet për diabetin? Dhe sidomos për këtë kohë që po flasim. Atëherë, ne folëm për aktivitet fizik dhe flitet për aktivitetin fizik të sforcuar dhe jo për atë rutinën e ditës të cilën nuk mund ta eliminojmë. Për informacion, ekziston informacioni që në qëndrat e shërbimit parsor, gjatë shtrimeve në spitalin e QSOT-s, ato marrin informacionin e nevojshëm si për diabetin edhe këshillat që duhet të ndjekin, gjithashtu ekziston edhe shoqata e diabetit në Shqipëri, e cila punon vazhdimisht me këto personat me diabet, dhe i antarëson ato dhe me kartën e tyre specifike, kështu që neve e dim në një moment në rruga, po kudo që tjetë që ky person ka nevoj për këtë ndim të shpejt, më thënë dhe baza e sheqerit e këto. Po, në fakt është shumë interesante. Shmangët
ushqyerja me element shoqëri, por në rastin e emergjencës duhet patjetër shoqëri. Po duhet patjetër se sidomos në persona të cilët trajtimin e bëjnë me insulinë, sepse insulina ul nivelin e shoqërit në gjak. Mirë po, në një rast, kur ushqyërja nuk bëhet, dhe prandaj ne themi që duhet të ushqemi shpesh, edhe nga pak, në mënyrë që mos të krijojmë këtë boshllëk në organizëm. Dhe personat të cilët trajtimin e bëjnë me insulin, janë më të rezikuar për të bërë edhe hipoglicemi, edhe goditjen nga të nxehtit, për shfaqur dhe simptomat të cilat shpesh herë ngatrohen nëse është goditjen nga të nxehtit apo është një hipoglicemi. Megjithatë ne themi gjithsesi ne themi që masa është e njëjtë, kështu që nëse marrim një bustinë sheqer, asnjëherë nuk bën dëm në këto raste. Çdo sjellje e pazakont tek një person që është me diabet duhet shoqëruar me masat ndaj kësaj rënje të sheqerit, hipoglicemis. Kemi apo nuk kemi një aparat glicemie për ta matur sheqerin. Sepse edhe nëse është i lartë, maksimumi mund të arrisi pak këtë vlerë, por nuk na jep efekte negative. Ndërkohë që në momentet e dehidrimit, risku më i madh është për hiperglicemi dhe për këto ketoacidoza diabetike të cilat trajtohen vetëm në qendra spitalore të specializuara. Tjetër këshill është edhe konsumimi i alkoolit duhet eliminuar dhe i kafeinës në këto periudha të nxehta, sepse të dyja këto... Desh i haruam dhe janë dy më të rëndësishme në fakt. Janë shumë të rëndësishme, konsumimi i alkoolit dhe i kafeinës në periudha të nxehta, sepse të dyja ka një mekanizëm që shkaktojnë të kurjet e enëve të gjakut dhe mira është të eliminohen të personat me diabet apo dhe sëmundjet të tjera kronike. Paksohet konsumimi tyre. Dakor. Dhe sidomos në kohën e nxehtit janë edhe më shumë problem. Kemi rastet e atyre që e marrin insulinën. Gjatë kohës së verës është domosdoshme, duhet pra, se shpeshherë apo është një element i domosdoshëm insulina, edhe në kohë nxehti, edhe në kohë vere, gjitha është një element i domosdoshëm. Ata që trajtohen gjithmonë insulin? Ato që trajtohen me insulin, trajtohen gjatë gjithë vitit me insulin. Nuk është se ka vapa me që është nxehtë, nuk ka një diferencë që ato të ndryshojnë skemën e trajtimit, pse jemi në periudhat e nxehta të verës apo në periudhën e dimrit. Thjesht duhet bëjnë kujdes në regjimin ushqimor, pra që thamë në vaktet që konsumojnë, të jenë vaktet të rregullta, konsumojnë sa më shumë fruta dhe perime dhe të eliminojnë këto produktet me indeks të lartë glicemik, të cilët personat me diabet e kanë të gjithë informacionin e nevojshëm për këtë pjesë, sepse në çdo vizitë, në çdo konsultë që bëhet, ju jepet informacion për mënyrën e ushqyerjes pikë së pari. Ta tashojmë pak më të përgjithshëm problemin. Në fakt, çfarë është në thelb problemi i diabetit? Pse kemi kaq shumë probleme ne shqiptarët me diabetin, doktoresh? Atëherë, problemi i diabetit nuk është një problem vetëm në Shqipëri, është një problem në mbar botën dhe ndodh kryesisht në këto vendet e industrializuara. Po merë për masa shumë të mëdha të gjëra, gjithmonë në rritje është numri personave në diabet, dhe ajo që vjet të re më tepër është edhe shfaqja në mosha shumë të reja. Nuk ka më një ndarje diabeti tip 2 që shfaqet vetëm në mosha të mëdha, por ne mund ta gjejmë edhe tek fëmijët. Sepse dhe baza është keq ushqyerja, konsumimi, një regjim jo i rregullt ushqimor, obeziteti është një nga faktorët që ka shpërthyer shfaqjen e diabetit edhe në moshat e reja, dhe jo vetëm siç është folur dikur, domethënë në moshat më të mëdha. Kjo themi keq ushqyerja për fëmijët, meqë është goxha problem kjo çështje. Çfarë duhet të kenë parasysh prindrit që ta shmangin shfaqjen e diabetit tek fëmijët e tyre? Pra, kur flasim keq ushqyerje, çfarë do të thotë? Keq ushqyerje, atëherë kemi fast food dhe slow food. Përdorimi i fast foodeve, pikërisht është ky ushqimi i shpejt, i cili është një nga faktorët, sepse përdorimi i yndyrnave të tepërta është një faktor i cili çedon metabolizmin ton. Gjithmonë më tepër po shohim fëmijë të cilët janë mbi pesh, obez, obezitet të gradëve të rënda, dhe munges të aktivitetit fizik,
pikërisht transporti me makina, autobuza ka bërë të mundur që mos të ketë më aktivitet fizik, ecje, të rinë ullur, qëndrimi për para kompjutrit, për orë të tëra, dhe mos ndjekja e sporteve në moshat e reja është edhe ky një faktor. Por baza, si që thamë, është edukata në ushqyerje, e cila nis me prindrin, që nga mëngjesi, në mënyrë për fëmijët gjithmonë e më tepër, tentojnë që të hanë për fast food-e dhe jo të marrin atë ushqimin e shëndetshëm nga shtëpia, të përdorin frutat, perimet, por ngrënja e pikërisht salamrave, produkteve, picave, gjithçka që përbën fast food-i është një faktor kryesor. Por dhe aktiviteti fizik nuk duhet neglizhuar. Është një nga, kështu që ecje sa më tepër, të paktën një orë ecje në ditë është e nevojshme për të mbajtur në formë këtë ekuilibër. E kemi, pra, se dalim gjithmonë të këtë fakti që ne kemi si shqetësim. Unë në tre njërës që njofë, dy thonë kemi diabet. Pra, ne nuk dim të ushqemi. Kjo është në thelba, apo ka një arsye tjetër që diabeti përveç keq ushqyes, ka një arsye tjetër që ndikon tek njeriu për qëndrim me këtë problem? Atëherë, fakti sepse është rritur me ritme shumë të shpejta në gjithë globin, diabeti lidhet pikërisht me këtë urbanizimin. Ndoshta është pak absurde, po përmirësimi i kushteve të jetesës ka ndikuar... Sa më mirë jetojmë, aq më shumë diabet kemi. Ka ndikuar pikërisht tek rritja e numrit të personave me diabet. Ushqim më i mirë nuk konceptohet ky ushqimi i fast food-it, po janë ushqimet e gatuara në shtëpi, dhe mungesa aktivitetit fizik i cili është në thelb. Pikërisht përdorimi i automjeteve e ka rritur shumë këtë rrezikshmëri, sepse nuk ndodh më ecja si dikur. Dhe kjo ka qenë në bazë. Në rast të diabetit tip 2 ka dhe një faktor genetik i cili ndikon në shfaqjen e tij, në predispozicion. Ka dhe faktor genetik, por ky faktor genetik shpërthe në momentin që ndikohet nga faktorët e jashtëm, që si që thamë është keq ushqyerja dhe mungesa. E ndimojmë gjithë nga pak e bëjmë që të zhvillohet. Meshkujt apo femrat janë predispozuar më shumë të jenë të rizikuar nga diabeti? Atëherë, nuk ka një dallim gjinor në rastin e femrave apo të meshkujve, të dy janë të rizikuar ndaj diabetit, edhe ndaj goditjes, ndaj të nxehtit në këto rastet, vetëm femrat duhet kenë pak kujdes në periudhën e ciklit menstrual, meqense eliminohet më tepër, hemorragjia ndikon pikërisht në rritjen e riskut për dehidratim tek femrat. Dhe duhet kenë kujdes në këtë periudhën e ciklit menstrual që mos të ekspozohen ndaj temperaturave të larta. Trajtimi, okej, ne folëm për mënyrën si mund të amenagjojmë, si shfaqet, si janë problemet. A është i kurushëm dhe si mund të kurohet njëri me diabet? Flasë gjithmonë kushte spitalore, doktoresh. Klinikën tuaj, si i trajtoni? Po, atëherë, trajtimi i diabetit... Që të nxitë njerëzit, se shpesherë, okej, bashkjetojnë me këtë, marrin atë insulinën dhe, okej, kaq, po a mund të ndihmojmë pak që eliminimin e kësaj sëmundje? Atëherë, të gjithë ne mund bëjmë diçka në këtë drejtim. Atëherë, ideja është që neve të sensibilizohemi dhe të bëjmë kontrole përsa i përket check-up të përgjithshëm, pa pritur që ne të shfaqim simptoma tipike të diabetit, sepse jo shpeshherë një person i cili vjen dhe diagnostikohet me diabet, te ky person të paktën ka 10 vjetë që është faqur dhe në momentin e ardhjes a i mund ketë komplikacionet e diabetit të shfaqura. Kështu që kontroli rutin, të paktën matja e një glicemie esëll në mëngjes, për të vlerësuar pikërisht në qovë se një person është i prirur për të patur diabet apo prediabet. Aqë më tepër kjo merë vlerë në ato të cilët kanë familjar me diabet, në moshat mbi 25 vjeç, rastet të cilat kanë një obezitet dhe të gjithë pacientët që paraqiten
Me këtë anamnez familjare, ne I qekojmë një glicemi, apo bëjmë dhe hemoglobinën e glikolizuar e cila bën pikërish diagnostikimin e diabetit. Dhe të gjithë persona duhet jenë të njohur me këtë analizë si për diagnostikim, ashtu dhe për mbarvajtjen e diabetit, sepse nuk është vetëm diagnostikimi, është dhe ndjekja e mirë e ti në kohë. Pikisht. Të pak të njerë në 3 muaj, apo njerë në 6 muaj në personat që janë të ekulibruar, bëhet matja hemoglobinës glikolizuar, e cila mundëson është një target për të vlerësuar në qoftë se ky person është I stabilizuar apo jo, ka një diabet të ekuilibruar apo jo, sepse në rastet që ne kemi një diabet të ekuilibruar mund të shmangin edhe efektet anësore të tij. Për sa I përket trajtimit, trajtimi është me peroral, me tableta dhe në faza të më vonshme mund fillohet dhe terapia me insulinë. Në rastin e diabetit tip 2... Kur shkon, kur është faza që duhet pa tjetër të shkojmë të insulina, doktoresh? Atër ka një mendim të gabuar mbar gjërë që përdorimi insulinës bëhet vetëm në fazat finale të diabetit atër kur ne kemi arritur jo detyrimisht përdorimi insulinës lidhet me fazat avancuara të diabetit. Kemi disa raste ku është I detyrueshëm ndërhyrja me insulinoterapi, për shembull në rastet e shfaqjeve të disa smundjeve, ku kemi dëmtime të mëlçisë, dëmtime të veshkave, në fazat avancuara të smundjeve kardiake, ku përdorimi I medikamenteve është I kundërindikuar dhe duhet filloj trajtimi me insulinë. Por trajtimi me insulinë është kompensimi më fiziologjik që I bëhet organizmit, sepse pikërisht në diabetin tip 2 ne kemi prodhim të insulinës, por kjo nuk është e mjaftueshme. Dhe në mënyrë që ne mos lodhim pikërisht këto qeliza të pankreasit që prodhojmë insulin, ne e fillojmë atë në faza më të hershme. Kështu që fillimi I saj nuk do të thotë që çdo gjë ka çeduar, çdo gjë, por për të mbajtur pikërisht këtë hemoglobin të glikolizuar brenda parametrave normal, mjeku e gjykon që të filloj edhe insulinë terapin. Ku shen efektet anësore, po themi që ku ndikon më shumë të diabetit, e kësë një njëri mund këtë edhe një mje një probleme tjera, po ku janë efektet, nuk kam gjuar, për shemë të sytë që ja probleme, ku jep më shumë të probleme diabetit si smundje? Anësore, pra efekte dytësore, po I quajmë jo drejt për drejta si diabet. Atër, komplikacionet e diabetit, janë të shumëta, kryesisht ajo që shfaqet më shpesht është retinopatia diabetike, prekja e syve nga diabeti, nefropatia diabetike, prekja e veshkave nga diabeti, angiopatia, prekja e enve të gjakut, edhe neuropatia diabetike, dëmtimi I nervave nga diabeti. Në momentin që ka disa raste që në diabetin tip 2, në momentin e shfaqjes së ti, kur personi diagnostikohet, këto komplikacione mund të jenë shfaqur, prekja e syve nga diabeti, veshkat apo neuropatia. Ndaj, ne rekomandohet që një person që është I diagnostikuar me diabet, njëherë në vit të bëj kontrollin e zemrës nga diabeti, kontrollin e syve, bëhet fundus okuli që shihet se si janë vazat, nëse ka prekje apo jo, sepse jo duhet presim që simptomat jenë të dushme, apo matja e mikroalbuminuris e cila vlerëson funksionin e veshkave. Dhe fillimi I trajtimit në faza më të hershme në mënyrë që kjo mos të avancoj. Pra mund të menaxhojmë diabetin? Mund të menaxhojmë, pa tjetër. Edhe gjithë problemet tjera anësore që jep mund të menaxhojmë, por a eliminohet, doktoresh? Vjen një moment që mund të themi që se kemi më këtë problem? Në qovë se diabeti, në fazat e para të diabetit, kur ajo është fashu, në personat të cilët janë obez, në bipesh, mund të arrihet një përmjërsim I vlerave të glitemis, së shpej herët, dhe eliminimi I trajtimit. Në faza shumë të hershme, të kapjes së ti, në momentin që është fashur komplikacionet, ato nuk mund të I eliminojmë. Thjesht do t'i menaxhojmë për të mos agravuar mëtej. Prandaj kontrolli I her pas hershëm
është I nevojshëm për të parandaluar këto komplikacione të diabetit, sepse në qoftë se ne arrim të mbajmë një ekuilibër të mirë glicemik, atëherë neve arrim që të ndalojmë shfaqjen e komplikacioneve, ose paktën të shtym shfaqjen e këtyre komplikacioneve. Për të kthyer edhe një herë tek këshillat e vapës, pra edhe një herë t'ju përsërisim njerëzve çfarë të kenë kujdesin më të madh dhe çfarë të kenë vëmendje më të madhe pra nga gjithë kjo situatë. Se temperaturat vetëm po vinë në rritje, nuk e di se ç'po ndodh, po temperaturat lart. Temperaturat janë gjithmonë në rritje dhe goditja nga të nxehtit apo nga diellit bëhet edhe më shpesht. Atëherë, këshillat kryesore në të gjithë personat me diabet, por dhe ato të cilët kanë sëmundje të tjera kronike, moshat mbi 65 vjeç të moshuarit, apo dhe fëmijët e vegjël, të cilët nuk arrin të kryen këtë shkëmbimin termik, e kanë më të vështirë, mos ekspozimi në orët e pikut të diellit, që është ora 11 deri në orën 5 të mazises, veshja e rrobave sa më të lehta, me ngjyra të çelura dhe të lirshme, që mos kufizojnë këtë shkëmbim, pirja e lëngjeve, jo duke pritur etjen, po pirja vazhdimisht e lëngjeve, rreth 2 litra në ditë, edhe gjatë ekspozimit të ditës duhet përdorur kremrat hidratues të diellit, në mënyrë që të shmangim këto rrezet negative të diellit. Gjithashtu është mirë vendosja e kapeleve, të cilat sado bëjmë një kufizim të temperaturave. Pak rrugin direkt. Po, mos lëvizja në këto automjetet të cilët janë pa ajër të kondicionuar, apo që ka transporti publik, duhet pasur shumë kujdes, dhe veçanërisht në personat me diabet, të pajisen me bustinat e sheqerit dhe me kartën e antarësimit të personit me diabet dhe monitorimi her pas hershëm i sheqerit në gjak apo dhe i tensionit. Dhe alkohol s'ka. Dhe të mos pinë alkohol dhe kujdes nga kafeina, sepse janë dy... Po cigaria se nështa, jo, mund të ketë edhe jo elementet ndikues, nuk e di nëse ka apo jo cigaria. Alkoholi dhe kafeina përmëndën më tepër për efektet vazokonstriktore. Edhe duhani... Gjatë, nëse ka dikush pyetje specifike për doktoreshën, e gjejmë tek... Tek klinika Neostil. Neostil, kështu që kush ka probleme me diabetin, doktoresh Golemin e gjeni aty dhe keni mundësi ta merrni çdo informacion të duhur. Ne u munduam t'i japim disa të përgjithshme, sigurisht diabeti është goxha problem dhe shqetësim dhe ka shumë element të cilët duhet i kemi kujdes. Unë ju falenderoj shumë për gjithë këshillat e vlefshme dhe shumë të rëndësishme në këtë kohë që e theksojmë që janë të domosdoshme për të zbatuar. Pra kujdes, sepse ne e kemi këtë zakon të keq që kujtohemi atëherë kur na ka vlasur për to, kur i themi, të kujtohemi se duhet bëjmë edhe një trajtim apo kujdes mjekësor. Mbi gjitha analizat dhe ajo që është check-up i famshëm duhet bërë patjetër për diabetin gjithmonë. Faleminderit doktor. Faleminderit juve. Mersi që i kisha këtu. Edhe për mua. Miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët. Kemi ardhur kështu sigurisht në përmbyllje, do të kemi edhe disa momente argëtuese në fund, pak muzikë dhe sigurisht disa elemente argëtuese për t'ju lënë takim nesër. Mirupafshim.